أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالذريمة العظيمة العقيمة من الله عز وجل الصلوات والسلام على ربي محمد عليه الصلاة والسلام. يمينا لجناتنا راوس تكسيك للجراطة njëhume surët e Kur'anit famlart. Jemi në surët e fundit, apo ka fundi I këti cikli të gjatë të ligjëratave, në të cilin cikli jemi munduar me lejnë Allah të zë o gjelë për të sqaru në pikat të përgjithshme rrëth surëve të Kur'anit, shfar përmbajnë surët dhe shfar në mësojnë këto surë madhështore të librit Allah të zë o gjelë. Jemi në surën e radhës nga surët më të shkurtra në Kur'an, surë shumë e dashur për muslimant, për të rinjt, për fillestarët në islam. E kjo surë, kur ka zbrit, ka qenë për gëzim për pejgamberin dhe I dërguar Allahut, është gëzuar shumë me zbritjen e kësaj sure. Është për qëllim të ndëruar vëllezër e motra surja El Kauther, e cila në shikim të parë dhe në sasi, një mendëse duke të shkurtur, por ngërthen e vete mësime dhe porosime dhështore. Surja El Kauther e ka marë për këtë emër, se ka fillu me këtë emër. Inna a'tayna kel Kauther, ne ty të kemi dhonë Kautherin. Është një lumë në gjenetin Allahut Azza wa Jall, të cilin burim apo lumë, Allahu I e ka premtu pejgamberit alayhi salatu wasalam si shenjë respekti për të sallallahu alaihi wasallam. Emërtimet e kësaj sure, qysh njihet xhamati El Kauther dhe sureja An-Nahr. Sureja El Kauther, sure do thotë mekase, në një transmetim të ulemave medinase. Thotë Anas ibn Malik, I cili ka qenë shoptori pejgamberit sa dhe ka shëshuruar shumë të dërguar në Allahut, Thot ishimi duke nejt me pejgamberin e selam dhe I dërgur Allahut ka qenë duke neve. Thot duke qenë me neve. Edhe thot e uli kokon sallallahu alaihi wasallam dhe thot me ndumë që I ratë fikt. Edhe një periull caktu me pejgamberin e selam e mbajti kokon në një gjenjet e til. Thumme rafa'a ra'sehu mutabassima. Edhe pasaj pejgamberin e selam qysh e pas kokon këtë form e qoj kokon lartë sallallahu alaihi wasallam. Duke qenë I busqeshur se kanë diktu sahabët që kur ka busqeshur diçka për jazem ka diçka myshte dhe thotë nesi fekulle I tham pejgamberit selam ma adhakeke ja Rasulullah qka të buni me qeshur pejgamberi Allahu sallam tha pejgamberit selam unë zilet aleje e nifen sura El Kauther thotë posa më zbriti Allahu azogjel për me zhjubin selam Një sure të kënë shumaj e surja El Kauther, të smëtimin e kërgjës të rrema muslimi. Surja Kauther është dheqin e fundit të surëve në mushaf, është e 108 me radhë. Ndërsa ka zbrit për I surëve të para, është surja 15, si pas radhiqës e zbritjive të surëve, dhe posëton të rajetet e shkurtra. Pre jetit parë, dheri të ka jetit tret, I fundit dhe kësë surë, Allah fletë për vlerën dhe për respektin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Surja Kauther I ka dy synime kryesore. Synimi I parë është Allahu azza wa jall ka dashur me tregu që të dërguarin e tij e ka begatuar me begati të panumërta dhe e ka mbrojt atë. Që do thotë çdo njeri që ka me ecur rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka me u begatuar me shumë të mirë nga Zoti edhe ka me fituar mbrojtjen e Allahut azza wa jall. Qëllimi I ditë surës El Kauther, kanë thonë ulemoja, Allahu Azza wa Jall ka dashur për mes kësaj sure, me të regu vlerën e pejgamberit Islam, edhe me të regu se sa Zoti e donë këtë sallallahu alaihi wasallam. Dhe normal vlera pejgamberit Islam, edhe pozita ti, dhe të ka me qenë në këtë botë, edhe botën tjetër. Allahu Subhanahu wa Ta'ala I ka të regu pejgamberit Islam që na do thotë kena me, kena me të dhonë këto të mira. Andaj në kohadrë këtyra të mirave, fesalli li robbi ka unë harë.
thot ti falo ndaj Zotit edhe thel kurban, që janë dy ibadete që i do Zotit shumë. Andaj janë dy ibadete që Allahu i don për robit vet. Janë nga ibadetet që tregojnë se robi është mirënjohës, ka shitë mirave Zotit. Inna shaneka hu labta, që thot çdo kush që tenton me ta ulë autoritetet me të nënshmuar, na i qarojmë hesabet me të. Andaj prej të mirave, pra është një lumë në xhenetin e Allahut azza xal, i cili është apo ka emrin El-Kauthar. Urësia e ardhjes së surës El-Ma'un pas do thotë surës El-Kauthar pas surës El-Ma'un. Allahu azza xal në surën paraprake, para surës El-Kauthar, El-Ma'un, cekë katër sifate, katër cilësi të hipokritëve. E para është El-Bukhl, kopratësia. E dyta është terku salah, është lënia e namazit ose do thotë ku pas kohe, ose dyta e lën këtej. E treta është rrje, dhe thot edhe syefacie, edhe katërta është menu zeke, apo menu i zeke, dhe thot edhe mosdhënia e zekatë. Dhe në katër sifate që Allahu Azogjel ka tregu, dhe thot se i kanë hipokritët Allahin e ruhit. Andaj Allahu Azogjel ka ardhur e ka pru surën do Zotit Xhelevala, ka ardhur surja El-Kauthar pas surës El-Ma'un për të treguar që cilësia e hipokritëve është ka është me qenë kopraca. Allahu tha El-Kauthar na të japë shumë. Kjo e para, do të kopracia përballë bujarisë. E dyta, tham që munafikët do thotë se falin namazin. Allahu tha fasalli li rabbike, falu ti për hirë Zotit tënd, edhe në kohën e vet, edhe falë për Allah, edhe kur mos e lë namazin. E treta, li rabbike, për hirë të Allahut me ikhlas, e cila është, apo ikhlas është e kundërta e rrjas së fasis, edhe e katërta është wanhar, edhe thar kurban, që është e kundërta e mosjerjes apo dhënjes së zakatit. Allah ka filluar këtë sure me El-Kauthar, që do thotë begati të shumta, një nga kuptimet, ndërsa El-Abtar që do thot është i fundosur dhe nuk ka hajr prej ti. Veçuritë e surës El-Kauthar, por është e surja ma e shkurt në Kur'an, do thot duke u bazu në fjallët edhe në harakatët apo shkronjët. E surja e cila është veçu me tre shprehje që si unë cek asë njëve në Kur'an, por është El-Kauthar shumë ose lumë. Do thot shumë khair ose lumë. E dyta, inhar, do thot therje e kurbanit, edhe treta është ebter, që nga kuptimet, do thot el ebter është ati i cili do thot i hupë e therje, s'ka të rëshikimtar, ose kuptimi dhjit kanë thunë në moja, i cili do thot është indalum nga shdo khair, edhe nga shdo e mirë. Fesallil e rabbike u inhar, Allah i veshë këtë dy ibadete, por dy arsye. Arsyeja parë, se i donë Zotit shumë. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahu ta bejë selam thuaj namazi jam, kurbani jam, jeta ime jon thjesht dhe vdekja për hir të Allahut azza. La sharike le. Nuk ka të dhuar më drejt pas Allahut azza. Kjo e para, e dyta. Allahu i ka urdhëruar këto dy ibadete, për shkak se kanë qenë shumë të përhapura në Mekë. Ështër kurbani për puta për xhen, odhe edhe ju më përkull njerëzit për puta dhe për gjen. E Allahu ka dash dhe ka gjerëzu që këto i badete madhore dhe qanta, po dhe tjere të madhore dhe qanta, me i gjithukuve Zotit e jo kërjeseve të Allahut azze azze vogjel. Surja radhës është surja El Kafirun. Është surja cila është radhitur në Kur'an me numër në 109. Është prej surave të para që kanë zbrit. Surja 18, si pas kos britjes, është me kase dhe posëdon 6 ajete të shkurtra. Surja El-Kafirun ka zbrit se i dhujtarët me kas kanë dasht. Dhe thot që me ardh me bo një farloj kompromisi me pejgamesëm, se e pan që davetin ti së sumë për në olin. Që ka me bo? I thanë, një vit pa adhurojmë zotin ton, një vit zotin ton. E atëra Allahu azza wa jalla ka zbrit surën Kafirun me kul thuaj, që është sinjal se është sure e akidës të uhidit, që është beramin e shirk, largë i dhujtaris. E dyta, çdo formë kanë thonë ulemaja që ka ardhë kul,
Pra të shkjetë surë e lëmulk, surë e të huji, se përsejtë dhe shumë fjallë e kull. Allahu ka dasht me ja hek barë dhe përgjësim për e kanë sa mi të regu që kjo që ka pa thonë une, është nga direkt nga Allahu Azza wa Jalla. Andaj Allahu urdhëron me qenë e tillë. El kufur është e kundërta e imanit besimit. Dhe el kafirun është për qëllim këtë sure krye parët apo të parët kure i shit i lëtarë më shirikim. Dhe çdo kush që ecë sipas hapave të tyre dhe të gjykimit e emrin emërtimin el kafirun. Është emërtu sure el kafirun me këtë emër nga se e tërë tematika në këtë sure rrahet dhe trajtohet për kufarët, idhujtarët. Dhe Allahu ju ka drejtu me thiri, kul, ja e ju el kafirun, thuaj, oju që, për mëhoni Allah në zullë, oju kufar. Sure el kafirun ka disa emërtime, emërtimi parë është el kafirun, emërtimi dytë el ibadah, emërtimi i tretë el din, emërtimi katër është el ikhlas. Të gjitha tri të fundit e kanë kuptimin e njëjtë. El ibad është me adhuru vetëm Zotin. El din është feja Zotit. U ma umiru illa li abudullaha mukhlisin e lehu din. Hunafa. Nuk e në adhuru për tjetër vetëm adhuru Allahun me ikhlas. Me fetë pastër në të shmëri. El ikhlas është pjesë e dinit Allahut Azza wa Jalla. Surja në fjalë ka vlera. E para është ta'dilu rubul Kur'an. Është e ka vlerën një e katërt të Kur'anit. Ka thonë pejgamberi sa në hadithin e Tirmidhiut, hadithu sanan Hasan, tha pejgamberi sa el kafirun ta'dilu rub'ul Kur'an. Surja el kafirun e ka vlerën e një të katërt të Kur'anit. E vlera e dytë është tustahabu qira'atuha fi sunnati al-fajr. Pëlqejë që me lexu surën el kafirun në namazën e sunet të sabahit. Pejgamberi sa kanë yaqra'uha al-ikhlas wal kafirun fi sunnati al-fajr. Kama rawahu imam muslim. Tasmatur imam muslim, nësa ju në tisë të pejgamberit ka pasu zakon, tradit, sunet, që dy rekata sunet sabahit, me lezu rekatën e parë surën el kafirun, rekatën e dytë me lezu surën el ikhlas, sallallahu aleyhi wasallam. Gjithashtu, pëlqet me lezu kje surët dhe sunet pas tavafit të umrës, apo haqit. Kur të bo tavafi, me i falë dy rekatët e me kami Ibrahim, rekatën e parë el kafirun, rekatën e dytë el ikhlas. Gjithashtu para se më ra me flet, do thotë e ka pas zakon pejgamberi me lexu surën el kafirun. Do thotë e ka lexu edhe sabah, e ka lexu edhe mbrëmje, që me e përfundu natën me akide të vit, besim të pastër, larg shirkut, edhe ku të çuë sabah me fillu ditën me besim të pastër. Në shtrim plot edhe një shmëri të plot ndaj Allahut Azza wa Jall. Se e ka marrë këtë sure, do thotë, këtë emër nga se Allahu Azza wa Jalla e ka urdhëruar pejgamberin që ta bëjë qartë, ti drejtohet idhujtarëve mushrikinëve që nune le abudu me te abudun. Une sa adhuroj, as ku ma adhuru kur atë që ka ju e ditu adhuru. Wa la antum abiduna ma abud. Edhe ju nuk e adhuroni atë që unë adhuroj. Ka thonë në moja, Allahu Azza wa Jalla ka dosh me këtë thirje dy kuptime me i bas. Kuptimi parë është une nuk ka adhuroj atë që ka adhuroj ju, po as ju nuk ka adhuroj atë që ka adhuroj une. Nëse ju vazhdoni me mbet në këtë gjenje të shirku dhe kufrit, haron e këto. Kjo e para, e dytë ka thonë moja, Allahu alem ka mundsi ata që kanë qenë prezent edhe kështu kanë ndodhë, kanë qenë i dhujtarë që Allahu ja ka shënu atyve me dhe në kufr dhe në shirkë. Pra të asyje dhe përgjëzëm, le abudu me te abudun, o le entum abidun me abud. Le kum dinu kum ljedin. Une nuk adhroj atë që ka ju adhroni, pa asë ju nuk keni me adhroj atë që ka unë adhroj. Ju e keni fentu e unë temën e kom. Kaq. Se për në me qëta që kanë qenë delegacion, me bo këtë pazarlëk të keq, shumëtum bashkim feve, dhe të gjithë ka degjën e shirkë edhe në idhujtari Allah në rujtë. Pra për fillimi dhe mbarim surja, el kafirun të regon që kena obligim parsor me u distancu totalisht nga feja e kufarve edhe e mushrikinve. Qëllimet e surës el kafirun, qëllimi parë është lërgimi nga kufri edhe ata që dojnë kufrin dhe jenë kufr. Qëllimi i dytë është Allahu Azza wa Jall në ka të regu që
duhet të krenohem me islamin që e kena. Edhe nuk duhet të tolerojmë të bindemi dhe të dëshirojmë të bashkojmë fetë nga se një gjë e tillë është e pa mundër dhe është e pa logjikshme. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jalla ka fillu dhe thot sunën el Kauthar, dhe thot për sashmëria e ardhës së surës el Kafirun pas surës el Kauthar. Zoti Xhelalu Ala ka shfaqur në fund të ajetit që ka njerëz edhe nga të afërt të pejgamberit selam që tentojnë me nënshmu pejgamberin selam. Tentojnë me lodh atë sallallahu alajhi wasallam, psikikisht. Ata janë kufar mushrikin dhe ka arsul el Kafirun që i dërgoi Allahut ta shfaqe atë thot atë parim dhe thoje që lekum dinu kum le dinu, ju keni fin tuaj, unë kum fin teme. Allah ka fillu këtë sura El Kafirun dhe thot që me tregu dhe thot që i dërguja Allahut ka dash me tregu që në qështet parim e besimit nuk ka shansë afrimitet me pas edhe dyta nuk ka shansë bashkim të feve ku me ditë sa me kënd me qenë dëshira e flaktit i kujt. Një që tjilë nuk ka mundësi më bo, dhe në kiamet përshkak se islami është i pasër lërës do shirkut i dojtarije. Dhe që jute surës el Kafirun e para është pëlqiet para se më ra me flejt me lezuksën nga se kështu ka për vepru për e islam, është surë që është do thot perde mes shirkut dhe të uhidit dhe që e lërgunja ju nga shirkut dhe treta është se ta adilu robul Kur'an e ka vlerën dhe thot e një të ka fëtës Kur'ani surëja El Kafirun. Surja e radhës është surja An-Nasr, që është për qëllim, thotë për gëzimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me në lidhje me shërimin e Mekës. E ka marrë këtë emërtim nga se e tërë surja flet për, do thotë, shërimin e Mekës dhe normalisht është një falloj lloj për gëzimi, po një kësë është edhe një falloj, do thotë, lëmë të mire se pejgamberi tashmë ka kërkuar me vdek edhe më për shpërngulën e botën tjetër. Kjo sure ka emërtime, e para është An-Nasr. Thot fitore, el fetëh shilirim, e te udi lam të mirë, edhe el mukash kasha, dhe thot që është sure e cila, dhe thot i dërgujë Allahu dhe a.s. dhe të e ka vequ këtë sure, dhe thot surën, el Nasr, thër Allahu aleyhi wasallam, dhe të ka marrë dhe, dhe thot këtë emërtim, dhe thot surja, el Nasr, el mukash kasha. Surja An-Nasr është 110 radhitur në Mushaf, ndërsa 104 mata se pas radhitës e zbëjqës, dhe thotë ka zbit si surën tërsi surë e fundit, është surë e Medinase dhe ka 3 ajete. Tematikat e ajeteve të surës, sa Allahu Azza wa Jalla, dhe thotë, e lejmëron për jasëm që ka ardhë fundi më shlu Mekja, dhe normalisht ka kohë me ushpëngull të Allahu Azza wa Jalla. Qëllimi i surës është që, i dërgurë Allahut ka dashme i tregu që ata që Allahu ka dashme i tregu për nësem që fituarja është me ata që lidhen me Zotin edhe nëse fituarja vanohet do thot do të me ditë që do thot ja jo i tekon do thot atyre që do thot e pasojnë do thot fejnë Allahut dhe Zogjel jetojnë do thot si musliman edhe nuk dërzohon do thot kjo është qëllimi dhe i surës surja el Kafir el Nasr falni është sura e cila thamë është el mukash kasha, dhe thotë kuptimi është se është larkë, dhe thotë shirkut edhe larkë i dhujtarisë. Ursia, e ardhës e surës e Nasr pas el Kafirun, Allahu pasi që, e ordoj për gazem në surën el Kafirun që të largohen nga i dhujtarët, Zotë Gjallala në surën Nasr, dhe thotë e përgëzoj që tashma i dhujtarë dhe tjenë larkë juve dhe dhjo dhe tjeni fitimtarë. Ursia, dhjit kanë thunë në moja, Allahu Azza wa Jall, pasi që ja bërë i të qartë në sunën el Kafirun, për jamësëm që ata që kanë ardhë me të botë i kompromis bashkim të feve, ata nuk kanë pranu islami, kanë me dekë si kufar dhe mushrikin, ka ardhë në sunën e Nasr për të tregu që ka marrë momenti dhe është shumë afër që moshlu Mekja edhe me hi njerëzit turma në fejnë Allahu Azza wa Jall. Veqëri të surës e Nasr, veqëri a parë është surja fundit Medinase si pas radhitjes në Mushaf. Dhe thot e fundit që ka zbrit në tërsi të pejgamberi alayhisalatu wassalam. Gjithashtu është sure që lajmëron se pejgamberi sa më ka afruar kohë me u shprëngul nga kjo botë dhe normalisht
Njëtë lloj lamtomirëse nga kjo botë. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall në asnjë vend nuk i ka bashku dy terme, edhe dy begati ose dy premtime, El Nasr edhe El Fath. Ndima edhe El Fath shërimi, do thotë kanë ardhur dy terme, do thotë idha jaa Nasrullahi wal Fath, ku gjenë ndima Allahut edhe shërimi, do thotë është i vetmi vend në Kur'an që ka ardhur, do thotë në këtë kontest, do thotë që ulemaja ka thonë që është veçori, do thotë surës El Nasr. Allahu i ka thonë pejgamberit selam që kjo vlen për çdo tavexhi, fese be bihamdur rabbika wastaghfir. Pas çdo gjëje që të punosh, madhroje Zotin edhe bir istighfar. Normalisht helbete mos ka me ndonjë, do thotë lëshim që ka pas mundsi njeriu me bu gjatë davetit. E na dim që pejgamberi selam do thotë ja ka shëllu çdo gjë, se normalisht nuk ka fol nga amenja e tij, por ka fol do thotë me shpallën nga Allahu Azza wa Jall. Edhe surja fundit me qëllim që me lund tre surte fundit, Ikhlas, Falaq, Nas, ose surja El Mesed, që është për qëllim El Mesed një konop i cili do thotë është lidh do thotë nga gruaja e Bulahibit dhe normalisht ka ndonjë gjemë ato edhe i kalon atë kur ka kaluar pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe normalisht kjo sura është emërtu me këtë emër për shkak gruas e Bulahibit dhe e Bulahibit. Sura El Mesed është 119 në Kur'an, është prej surave të para që ka zbritur të gjashta, është me kaset dhe pasundon 5 ajete. Dhe normalisht nga ajeti i parë deri tek ajeti i dytë Allahu Azza wa Jall tregon zhullumin që ka bërë Bulahibi bashkë me kurën e vet pejgamberit sa dhe rrugtimin se ka kanë mërkun më kanë ka kanë me shku. Gjithashtu i dërguar Allahu te selam 15 ditëve arsyeja zbritjes së surës vendose që me ja treg vërejtjen familjes së tij nga sa Allahu i tha mund të lashë të gjelë qlebin 300 herë vërejtjen në familjes sonde edhe do thot i tregoj se nëse nuk e pranon i fen, kam ju dënuar Allahu Azza wa Jall. E Bulahibi tha të ben lek, thotë i mallkum qoftë, thotë mirë për ty, a pashto e li hedha gjematën e ashtë, a pashto në ki të bu, a thali fele në zilet të beti dhe bile habi u ebe, o teb, dhe të u thafë shendur të e Bulahibi edhe i në tha ato, dhe thotë ka zbrit, përshkak se e Bulahibi, dhe thotë i tha mirë për ty, a pashto në ki të bu. Qëllimet e surës El Mesed, Allahu Azza wa Jall në këtë sure ka dashur me tregu që punë në islam nuk shkojnë me damazlëk, as me loz, as ikunaje, as pika e kjardh. Në islam, inna akramakum indallahi taqakum. Te Allahu ma me vlerë, ka i cili është ma i devashëm dhe i tutut Allahu Azza wa Jall. E dyta është, Allahu Azza wa Jall tregon në këtë sure se fundi i keq i takon zullumqarve dhe të dijë të thatë që i pengojnë dhe i bojnë dam e vlijave të Allahu Azza wa Jall. Kursi arë dhe surës El Mesed pas surës El Nasr, në surën Nasr Allah e ka përvzu pejgamberin selam, dhe thotë që do të ngadnjeje kundër i dhjetarëve në dunja, ndërsa surja El Mesed ka të regu që do tjetë nga ndjemtarë kjo pejgamber edhe kundër dhe thotë i dhjetarëve edhe kundër mëma të afrëmët të ti, e Bulahibit dhe ngrusët ti në ahiret me lena Allah të zë u gjelë. Gjithashtu të dy surët dhe thotë kanë sjellë dy shembuj, shembullën e shkatrimit edhe shembullën e fitores. Surja, urësia e fillimit e surës El Mesed dhe përfundimit saj, Allahu ka fillu këtë sure me kërcenim, me dënim për Ebu Lehebin, dhe normalisht e ka përfundu këtë sure gjithashtu me kërcenim për dënim edhe për gruan e tij sa e ka qenë pjesëmarrësje në zullumin që e kanë bërë këta pejgamberë selam. Veçoritë e surës El Mesed është surja e fundit në mushaf që është regjistruar që fillon me dua te bet u thafshin dhe kjo është lloji i duas. Gjithashtu është prej sureve që tregojnë për do thotë sinqeritetin e pejgamberit pejgamberit selam që e vërtetojnë të pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht nuk përmendet në asnjë sure tjetër në Kur'an as e Bulahibi as gruaja e tij do thotë çish përmendet në këtë sure. E lutem Allahun që të na bëjë Kur'anin të dashur në zemrat tona dhe na mosajt e kuptojmë që në gjenek nuk shkohet se jo i e gjalli i hoqës apo harajajgjis, në gjenek shkohet varsish sa ki këto të pastër, a e borë mirë, a e gojë mirë. Allahu në bëhë prej të mirëve, a jo prej të këqemve. Pejlojmë tre surët e fundit, që me qenë isha Allah me gjlisi i fundit, surja Ikhlas, Felek edhe Nas. Dhe në të kimin arshëm, i lënë në kujtjesin Allah të zëgjel, edhe i masiru, alhamdulillahi rabbil alamin.